Vreri dhe fjalori banal i Enver Hoxhës për Ismail Kadaren, si dhe shpërthimin e egër ndaj Ramiz Alis, i cili kishte pëlqyer poezinë në mesditë byroja politike u mblodh ose siç njihet, pashallarët e kuq, e nxirr në dritë Dashnor Kaloçi, duke publikuar ditarin sekret të Enver Hoxhës prej 11 faqesh. Ja si i drejtohet Ramiz Alis, ish diktatori Hoxha, i cili pëlqej poezinë. Si e gjykove kaq lehtë këtë vepër të tillë armiqësore? Kjo vjersh është e poshtër, antiparti, reaksionare dhe kanë bërë mirë që nuk e kanë botuar. Ramiz, ruju nga prirjet e smura që ke shfaqur. Ramiz, thire Kadaren, vëre për para mëm dhe bëje talëpi. E mund verifikohet lehtësisht, ditarin verit është autentik, mund të verifikohen familja, kush të doja, është më thënë nuk i lëvizet asë një presje. Gjuk ka qëta ashpër, në pak në dokumentin tjera, unë s'kam pas rastin të shikoj. Po duket se ka qenë mlefit i jashtëzakonisht i madh. Studiuesi thotë se në këtë ditar ka disa ndërhyrje me laps për të lehtësuar Ramiz Alin. Me laps është munduar për të bërë disa lehtësime. Dikush është kujdesur fjalën Ramiz për të hequr e bën shok për të lehtësuar dikë. Enver Hoxha nuk e mbajti vetëm për veta mlefin që kishte ndaj Ismail Kadares për këtë poezi, por e ndau edhe me kryeministrin aso kohe, Mehmet Shehun, i cili ky fundit sipas një letre të publikuar nga Dashnor Kaloçi, i lutet Enverit që ta falë shkrimtarin e njohur. Kam bindje ende se Kadare mund të shërohet. Ka shkruar edhe vepra ku i ka kënduar partis, Luftës Nacional Shlirimtare, popullit. Madje jo njëherë, si për shembull, pse mendohen këto male, të cilën e konsideron poem me partishmëri të lartë. Edhe dimri i vetmisë së madhe është e vetmja vepër ku portretizohet siç duhet me baza marksiste udhëheqësi i partisë dhe i popullit. Në dokumentat që Kaloçi posedon, të cilat do t'i publikojnë në librin e rallës, shumë shkrimtarë dhe kritik duan të implikojnë Fadil Paçramin me Ismail Kadaren. Shkrimtarë dhe kritik i njohur i kohës, nuk jeton më dedali, i thotë i shkruan Komitetit Qendror të Enver Hoxhës tre raporte, në 73-in edhe i thotë që Ismail Kadare ka pas probleme thotë që në vitin 1966 ku unë si redaktor i librit ndalova propozova që mos zbotohet libri, por thotë më thirrën në zyrë Fadil Paçrami edhe më bëri presion që të botohet libri Kadares, duke më thënë që megjithëse është reaksionar presioneve të Fadil Paçramit, thotë shkova në zyrën e Nezmia Hoxhës, edhe Nezmia thotë më tha do të shkosh deri në fund deri ku arrin kjo gabimet edhe fajet e Ismail Kadares në këtë vepër. Për koincidencë, vetëm 2 ditë mbas ditarit, domethënë incidentit po qëim të Enverit me Ramizin për ditarin, datës 20 tetor 75, 2 ditë më mbrapa, më 22 tetor, në Tuzinë e Tiranës fillojnë procesi hetimor ndaj Fadil Paçramit që mbaje i arrestuar për disa muaj. Dhe kjo është një jetë një lloj përgjigje. Dihet se Tuzia nuk fillonte procesin pa urdhër nga partia. Shënimet e Enver Hoxhës në ditarin e tij personal të datës 20 tetor 1975 janë pjesë e librit Kadare në dokumentat e Pallatit të Ëndrave, që pritet të dalë së shpejti nga Dashnor Kaloçi.